Mirëm Roma, takojemi me të pashoqe dhe për këtë të mërkur. Aktualiteti dhe politikë prodhon shumë zhvillime. Ne i komentojme, rekemi të i me të fëtuarit tanë nga java njavë, që ofshin ata të rinja po të vjetër, nuk i referojmë këtu moshës, më shumë se sa eksperiencës në këtë treg minimalist kaotik që ne kemi. Sonte, unë besoj se do të kem një bised të vlefshme, po them, me një nga figurat më të rëndësishme të këti vëndi, ndoshta i arkivuar tashmë në histori për detyrat që kanë mbajtur, por ende shumë aktiv në skenën politike të vendit. Me mua në studio Bamir Topi është president i Republikës, zoti president Mirbroma, faleminderit që erdhët që pranuat ftesën. Faleminderit për ftesën. Tani tani sim pak të vim tek aktualiteti politik, por jo vetëm, por fillimisht të kthehemi pas në kohë. Tani sim aty ku ju kur ju keni lënë detyrën e presidentit. Mandati juaj ka qenë 2007-2012. Pasi dolët nga zyra e kreu të shtetit, ju keni kryuar një parti të re, fryma e re demokratike. Po. Oh. Por nuk zjati shumë që ju të, joshes, të josheshit, po them kështu, nga pushtetit socialist, dhe më 17 prill të vite 2015 të nënshkruanit si kretar i frymës së re demokratike në koalicionin e majtë që udhëhiqe e aso kohen, nga krye Ministri Edi Rama i cili sigur që vazhdo në tjetë ndë në qeveri. Ky akt i juaj i tradhtis kërshi partis së madhe demokratike. A ju ka bërë juve ose më sakt, a ju ka hequr ju në një farë mënyre të drejtën që sot e kësaj dite ju të jeni një nga kritikët më të mdhenjë të gabimeve që ka bërë e po bën Partia Demokratike? Spari dëshiroj të precizoj. që marrveshja e vitit 2015 nuk nuk ishte në funksion të një koalicioni politik. Ajo marrveshje në rast se ju kujtohet, dhe ju mund ta shikoni në retrospektiv ka qenë në funksion të zgjedhjeve administrative. Mirë, argumentet e asokojnë e idim. Dhe dhe kjo ishte në një farë mënyre në vazhdim të një komunikimi, dialogu për nëndryshimin e regulave të zgjedhjeve dhe të infrastrukturës zgjedhore. Aj dokument nuk ishte thjesht të ndërtimi një koalicioni për zgjedhjet lokale, a aj dokument me sambaj mondë, mas ka i gjvitesh, ishte një dokument i plotë, i hartuar uh, në një lloj pritshmërie, por uh, dua ta them më një asnjëherë nuk u realizua nga pala tjetër që ishte në parlament. Ligji zgjedhor mbeti ai që mbeti dhe të gjitha rregullimet pastaj janë bërë në interes uh, të Partisë Socialiste dhe në dialog me Partinë Demokratike. Për sa i përket marrëdhënieve me Partinë Demokratike mbas vitit uh, 2012, Ma dhe duat a prejgjizoj, jam fëtuar për të qenë pjesë e frimës rrët demokratike në shtator të ati viti. Unë kanë dalë nga zyra në 24 korrikt të viti 2012. Pa tjetë që kam pas një intension për të, për të vazhduar me politikën, mendova që me frimën rrët demokratike e cila realisht gjeti një akses të fort në publik, mendova që do të futëshim në tregun politik. Dhe historia erdi që në sajtë të komisioneve bipartizan në zjedhje, janë bipartijak, si kurse është komisioni zjedhor që fillon nga i qëndrori dhe shkon deri në periferi, ishin të kompozuar dhe vazhdojnë të kompozuar nga partijat socialiste dhe nga partijat demokratike. Mosë e njësët gabim? duke u pozicionuar majtas për jo, elektoratin jo. tuaj me pritshmëri të djathtë sepse jo në mënyrë u... absolute pra prandaj unë e, e, kam precizuar dhe e ritheksoj që nuk ka qenë për uh, formatin politik ka qenë në një format administrativ e kam thënë vazhdimisht këtë punë që nuk ka lidhje fare me pozicionin tim në spektrin politik Unë edhe brenda Partisë Demokratike, të gjitha pozicionimet e mia, tezat e mia kanë qenë në funksion të një pozicionimi të djaf konservator. Pse? Sepse unë vetë vi nga një familje uh, që trashigon rona, një familje që ka pasë përndjekur politik, babaj im ka qeni burgosur, për shkak të sekuestrimeve të pasurisë në filim në viteve të para të, të pasëshirimit, dy dajt e mi në burg politik, pra i gjithë background im i trashkimis nuk ishte fare të bonte, të kishte lidhje me të majdëm. Pasaj këtu, prej kohësh ju e dini, prej kohësh këtu partit tradicionale, janë larguar pozicionit e ideologike. Problemi ishte që në këtë trek, pa tjetër, ne të ndikonim, pa prishur në mënyrë absolut asë pozicionin të omas, frymën e partit që i si kishë ndërtuar, pa u futur në interesa që përgjithsisht pushteti i josh njerëzit në për interesa politike, ka qenë një pozicionim i pasër dhe për shkak të saj shka, në basë bas i partijat socialiste në datë kohë, nuk më bajti asë një loj premtimi të nënshkruar, mm -hmm. ne pa tjetë që shkuam në, në linjën tonë, në rrugën tonë. Ky bashkëpunim me Ediramën që në kryetherës, qëfar uh, ju prodhoj ju undergrounds në raport me liderin e PD-s por edhe të tjerët djathtas. Asnjëherë nuk është diskutuar në planin politik dhe në në raport me Partinë Demokratike. Në mënyrë absolute. Në rast se ti je një politikan karriere dhe vendos së bashku me të tjerë të ndërtosh një profil mbi bazën një formacioni të ri politik, nuk ke arsye të referohesh dhe të jesh dependent i lëvizjeve të partijës demokratike. Jo, qëfar në, në rafsh personal, në thëm, rafsh personal, qëfar prodhoj underground? As një ka qenë pra në zjedhët... Për te asaj që duke publik. Në zjedhët lokale, të mm. realizuara në, në Mosgaboj 2015. në 15-ën, ne kemi konkuruar dhe gjdo pozicion që është marë në bazë zjedhët lokale, ka qenë në raport me projekcionin ton të votave. Pra, në tre rrethet të qytetet të kryesore, Tiran, Durrës dhe Elbasan, ne kishim këshiltar, bashkjak dhe morëm pozicionin e nën në kryetarit të bashkisë së këtëri qytetetve. Deri aty ishte ajo periud. Deri aty shkoj. Më më bra pa erdi duke u sfumor me gjithë problemet që pa tjetër të siel edhe konjuktura e rej politike. Pra nuk isha asë një loj bashkëpunimi të natyrës politike. Njëri prej tyre për shembull pati jetë gjatësi, kështu që si duket karriera ka kaluar për te uh, patjetër që siglës pa, partiake pastaj. Pra kur uh, po patjetër vjen një moment. Jam gabim, një njën, njën, gen, nga një... kryebashkiakët vazhdon të jetë po, akoma po, ende jo, sot po, jo, prej po. Po jo, po jo në funksion të frymës së demokratike. Mi pramir, me, me, uh, adios, jo, edhe pra mirë. Me sa di unë se do unë jam larguar. Prandaj e bëra parantezën. Do unë jam larguar. Ka të kaluar kufitë siglës. Okej, ndërkohë mund ta bëj pyetjen direkte se do shtuat me frymën e demokratike? Na vodhën. Absolutisht kjo është Është argument ky se e e e, e bën gjithë këtë e justifikojnë të gjithë, un, e thon të gjithë. Shikoj ka një parim, se secili flet për të vërtetat e tij apo të mos vërtetat e ti. Un jam duke fol për të vërtetat e mia, të vërtetat tona. Pra, prymëre demokratike mbi bazën e shumë ngjarjeve, dëshmive dhe atyre që edhe un personalisht, jam njoftuar nëpërmjet televizionit mm -hmm. që kisha fituar mandatin. Pastaj erdhën të gjithë ato që erdhën në për manipulimet e komisionit zgjedhor, numrimi të votave ku frymëre demokratike është vërtet u fut në ingranazhet e presës që vinte nga Partia Socialiste e Partia Demokratike dhe rezultati erdhi duke ulur, duke ulur dhe në fund fara asu nuk u futa në parlament. Ndërkohë që projektimi i votave, projektimi i votave në Tiranë pa diskutim, por në qytetet kryesore, por në gjithë Shqipërinë, kishte kishte një numër të të pëlqyeshëm votash. Dhe nuk është më në një çudi e madhe që ti të futesh. Po duhet të dorëzohesh me humbjen e betejës pa, pa? Pa, po si e vë dorëzuar. Në mënyrë absolute. Beteja, beteja vazhdonte. Ti në rast se ndërgjegjësohesh që në këto kushte Edhe partitë e reja që janë sot, atje do secili merr një kursion në vet. Dhe unë gjithmonë i kam mbështetur sepse e di fare mirë që ky vend ka nevojë të gjenerojë elita të reja politike, por kanë nevojë edhe të suportohen. Por edhe duke i thonë që patjetër duhet të jenë jashtëzakonisht kujdesshëm me administrimin e votave, sepse tu kanë komisioner. Tashmë ky është një fakt i njohur botërisht, kur këta nuk pranojnë të ndryshojnë komisionet, që t'i bëjnë me përfajsus intelektual të shqoqërinë sivile mm -hmm. dhe i mbajnë me njerëz militant të partive dhe kjo është një pazar që këto e kanë historikisht, sidomos në bazëvit 2008, do të thot që ju votoni, votat, i numrejmë ne, i kontrollojmë ne. Kur krisi realisht e plotësisht mardënja juaj personale, por jo vetëm me Sali Berishën? Uh, Patjede që i takon fillimit uh, vitit uh, 2008 me debatet që kanë filluar në pas shpërtimit gërdecit dhe sidomos uh, mas ndryshimeve kushtetuse të njiste një prillit vitit 2008 ku mbajte një pozicion të fort publik në emër të president të republikës sepse shumë njerës ndoshtë ta mendojnë që ndryshimet kushtetuse kanë të bëjnë thjesht me një institucion, jo. Ndryshimet kushtetuese të vitit 2008 kanë të bëjnë me shumë institucione. I pari që është prek në mënyrë të radikale është institucioni i partive politike, ku sfumohen të gjitha forumet dhe gjithë shka mbetet në dorë të kryetarit. Pra duku rëzuar demokracia në partit politike, pa të projekcioni i rënimi demokracisë shkone edhe një institucione. U fërcu opozicioni kryeminist, Kryeministri kishte garanci në vazhdimin e ekzekutivit të pushtetit të tij. Ra pesha institucionet pavarura, u minimizua roli i presidentit dhe shumë e shumë gjëra që kanë ndodhur brenda atyre ndryshimeve kushtetuese. Ço'është vërtet. Mirë, atëre ka qenë mall se tani është bërë thjesht honorifik. Në kohën tuaj kishte diçka ekzekutive jo, si, patietër, si fuqi. Okej, okay, uh, kalojmë në një Pjesë tjetër për të ardhur tek uh, aktualiteti politik, uh, por jo vetëm. Sot një ish president, një post që edhe ju e keni mbajtur, është arrestuar. Është në qeli, Ilir Meta. Çfarë ndjesie uh, ju jep un personalisht, personalisht? Mendoj që kur je në planin politik, kur nuk është futur drejtësia, natyrisht që të jep shansin që ti të bësh komente natyrës politike, joftë edhe për individ. Me gjithë unë jam munduar që gjithë njerëzit i kanë punuar në institucion e prezident të republikës, ka munduar që mbrapa pa individi është a institucion. Dhe në mënyrë relative do them jam larguar konsideratave për ish presidentët, unë personalisht. Por parimi është jo kujë, në moment që futët drejtsia, është parimi fort i imi që kur futët drejtsia, unë nuk bëj komente mbi, mbi qështjen, sepse e kanë proces drejtsia. Mirë, komente, ndoshta jo për përmbajtjen, po për pamjen keni bërë, i referojmë këtu mënyrës nërës arrestimit, për shumë. Normal, problemi është shiko, problemi është gjithmonë <coughs> qëfar impresioni len një momentë moment në debatin ose në pyetin që ty të bëhet që si ju duket ky momenti i ekzekutimit. Kam thonë diçka dhe kjo qëndron, pra është është një vendim i gjykatës i cili nuk diskutohet. Ku gjykata vendos për ekzekutimin e një vendimi, këtë s'mund ta diskutojë askush. Debati që është hapur për mënyrën ekzekutimit të vendimit, pastaj ky është një debat që patjetër kërkon një lloj transparencë. Pra, kam thonë që edhe duke kaluar në rrugë ti me makinë, nëse ti ndalon me një polic shërbimit rrugor, edhe ata janë të pajisur me kamerë. Kur ekzekutohet një vendim, natyrisht që të gjithë ata kanë pas kamerë atje. Dhe, dhe kam kërkuar thjesht ose kam interpretuar transparencën. Pra, në gjithë këtë debat të madh, nga të gjitha palët politike, problemi është transparenca i gjithë të gjitha gjërat. Kur ka pretendime e reagimi e tjerë e tjerë është. Unë nuk po them që transparenca të bëhet në rrugë. Transparenca mund të bëhet në një komision të çështjeve ligjore kushtetuese në parlament. Mund ta bëjnë dhe në dyert të mbyllura, por e rëndësishme të ketë transparencë ndërsa për për sa i përket ekzotimit të vendimit, nuk mund ta vë njëri në në dyshim vendimin gjykatës. Si një politikan me mjaftuar shumë eksperiencë në këtë vend, e duke ju referuar këtu se çka ndodhur në këtë vend ndër vite, dekada në vitet e tashtu quajturës demokraci, se e kemi ende si të brisht. Drejtësia sigurisht ka qenë në një anshme dhe e dim se uh, si ka qenë e kishit menduar që do të vinte kjo ditë. I referohem drejtësisë, ha. Shiko, sinjalet për reformimin e sistemit drejtësisë janë dhënë prej kohësh, po u desh vendosmëria e shtetëve të bashkuara dhe të evropian që të motivoj të gjithë politikën për të bërë reformën dhe për të votuar në unison. Dhe gjitha pretendimet që thonë shiko se e kemi nisur ne dhe po e bëjmë ne, më duket një pozicionim absurd. Sepse kam thonë që këto... Referoni në qëndrimit kërëminist. Absolutisht, sepse këto nuk janë bashk asë në për të ceremoni festive. Jo më të jenë bashkë për të ndërtuar një reform të rënsishme. Pa i thotë ndërkomtarët këtu kanë qëndë dhe më për para, pëse se bënë me partinë demokratike për shëmbullë? Sepse në një moment ata e panë të arsyshme për të realizuar në këtë mënyrë, për të ambështetur në këtë mënyrë. Pra, jemi në një fazë të demokracisë ku reforma drejtësi përbënte një domosdoshmëri. Çdo gjë ka kohën vetë, vet, erdhi koha dhe duhet vlerësuar që pa suportin e tyre nuk bësh asgjë këtu. Sot e ke të vështirë që të bësh një komunikim formal me politikanët shqiptar. Pavarësisht kush është profili i jot, profili ti, jo më të jenë bashkë në vendimarrje të rëndësishme. Kështu që unë mendoj që duhet të jemi shumë të thjesht duhet jemi koshient që ne pandim në tyre nuk e bënë në këte reformë. Dhe pa dyshim që vjen një dit një në zvatim kësa reformë, vjen gjitha në gjari që ne, ne përshoj. Qëfar do të thotë uh, për një vënd si uni me të gjitha problemet që mbartim prej dekadash, që dy prej uh, tre personave që përbëjnë, po themi, në linjë kryesore establishmentin e këtij vendi, sot janë duke i dhënë llogari drejtësisë. Do thotë që vjen një ditë dhe njeriu uh, patjetër i uh, jep uh, llogari për uh, karrierën e tij institucionale. Dhe unë besoj që është një moment që ata që merren me politik, sepse ju e thatë vetë që unë prej prekosh nuk bëj pjesë në tregun elektoral të partive politike. Por, mbi bazën e eksperiencës politike, të irën për dhënë një opinion rrëth qështjeve. Dhe përgjësish këtu nuk kam qenë refuzuz, kam qenë në për studio dhe bëj këte në interes për interesin publik, që është e vërtetë, edhe e dyta që njeri usë mund të, të mbyllë një karrierë kur kërkohet për dhënë një mendim. Kështu që, që unë mendoj që është është një moment kur uh, institucioni i drejtësisë, institucioni i spakut është më aktiv se politika. Kjo është e vërtetë, është më aktiv se sa politika. Dhe është një moment i ri për Shqipërinë, ku besoj edhe preferenca publike është më shumë për institucionet e spakut se për partitë politike. Tregoj që njerëzit pavarësisht militantizmit tyre kërkojnë diçka tjetër, përveç përfaqësimit politik, sepse tifozët politikë janë tifoz politik. Kërkoj një drejtësi e cila besoj që do jetë një prekursor që do të sjellë një stabilizim dhe një forcim të institucioneve në Shqipëri. A duhet një, të mendoni ju të shkojë stega e spakut deri tek kreu i qeverisë aktuale si pjesë e këtij establishmenti? Unë uh, besoj që shumë gjëra që kanë ndodhur dhe po ndodhin. Kan dy momente. E kam thonë dhe vazhdoj ta ta them dhe i qëndroj këtë opinionit tim. Në eksperiencën botërore të vendeve demokratike i pen edhe për gjëra që nuk kanë të bëjnë me personin konkret. Mirë, nuk e kemi arritur atë standard. pra, ende. Ja, pikërisht po i referohem asaj, meqenëse ne tentojmë tani që të të shkojmë bashkim evropian. Ne shimë në atë standart. Po kur kaq njerëz infrastruktura e qeverisjes ka kaq njerëz që akuzohen së paku duhet të kishte një moment të një pozicionimi moral të kërkosh ndjes për këtë për këtë pra por ne, kemi një pozicionim tjetër që shumë njerëz të ekipit të tij shkojnë Dhe ky që është kryeministri sot del gjithmonë me një retorikë që, shiko, e kanë bërë po mbas shpatulla të mia, ndërkohë që ne dimë fare mirë që vendimarrjet politike dhe ekzekutive nuk janë vendimarrje voluntariste të një individi jashtë të vullnetit politik, ta di që e drejton qeverinë. Dhe në rast se këtu ka pas edhe veprimet natyrës që janë firmosur nga të tjerët, orën fund fare, qa është këj model? Ti e merë përgjësim për qenë kryvinisër, pra merë votën populore për qenë kryvinisër. Vota jo të mund delegohet një herë kur ti sje, si je diku për asë objektive, o ti e diot jetë mënyrë veprimi që gjdo vendim, ose shumisa vendimeve, firmosën nga zëvëndës kryvinisët. Pra, ka ardë momenti që gjërat duhet të rgullohen formalisht në sensin që të gjithë të gjitha gjërat janë vendosur në kushtetutë dhe në formatin ligjor që rregullon aktivitetin e kryeministit por edhe të funksioneve tjera delegimi i firmës të të, të mos bëhet në mod sikur se është bërë deri tani secili duhet të marrë përgjegjësinë e vet dhe përgjegjësia e kryeministit është në radhë parë e moralit politik që shumë njerëz që kanë bashkëpunuar me të janë sot në në fokusin e e drejtësisë, por e dyta dhe për veprimet konkrete. Jan por tani unë këte unë bëj komentim politik kësaj të kësaj situatë. Pastaj gjithçka tjetër e kanë në dorë ato që kanë marrë ë uh, uh, të drejtën dhe ver, kanë verdiktin për të për të monitoruar punën e atyre që i, ja, kanë qenë eks por edhe atyre që janë në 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 detyrë. Është e padiskutueshme. Ai ishte spaku e vetmja formë dhe fundit rrugë uh, për të thyer këtë establishment se ndryshe po me sa duket uh, ky instrument uh, po rezulton në fikas. Dhe ne kur ndërtojmë një reformë, sigurisht eksperjenca jonë është ajo që është, por fakti që kjo reformë është ndërtuar me ekspertiz të kualifikuar të vëndëve me shumë traditë në këtë linjë, të rego që është ndërtuar me me një vizion të qartë. Edhe, po, po fakti që për po rezulton efikas, të rego që është instrumenti i durë. Me partin demokratike ju keni pasur një raport, një mërëdënjet <coughs> më të shenjuar tashmë jeni dëmtuar është dëmtuar rrugës ky raport e të tjerë si kto historia e një por flas për fillimet dhe sigurisht që zemrën djathësa e keni apo jo Po jo jo vardësisht nga emri i partisë unë jam djathësa sepse kështu është tradita <laughs> e familjes sime Qartë ë e kishit menduar që për partinë Demokratike do të vinte një ditë si kjo ku do të vuante në një gjendje të mjerueshme politikisht dhe thuaj se në pamundësi totale për të riardhur një ditë në pushtet? Shumë i si shpo ju them që simptomat e asaj së mundi i ka shëgjurua partinë demokratike në se janë shfaqur në publik vonë kanë qenë simptomat që e kanë shëgjuruar prej vitesh. Ma dje, edhe kur unë kam qenë atje, Cila simptoma na i thoni? Pra historia e e një lloj fetishizimi të rolit të liderit politik. Lideri politik është shumë i rëndësishëm. Mirë se kjo është traditë partive të ja. dha këtu tek ne. Absolutisht, por un un po e shikoj, po e shikoj edhe në vazhdimsi edhe tek partia tjetër. Është një pushtet. Nuk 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 janë njësoj në këtë linjë. Janë njësoj. E pra, këtë po janë, them. Janë të ngjashëm. Po. Sepse njësoj ndoshta është tepër ta them, janë të ngjashëm. Po pra, kështu që pra, ja pra, pra, kjo simptom pra, nuk vuan vetëm PD-ja ka fjalën. e kisha fjalën që në në parimet e mia, lideri është shumë i rëndësishëm, por lideri duhet të, të fusë frymë ekipi. <coughs> pra, në rast se nuk ka ekip, në rast se nuk ka institucione partie, vjen gjithmonë duke u kultivuar kulti individit. Dhe ai kulti individit për ata që e njohin shumë mirë nga brenda, historinë e partive kryesore dhe posa që ishtë demokratike, kur forsohet shumë kulti individit. Të gjithë të tjerat janë me një rëndësi relative. Të gjithë e kanë mendit se qa do i thotë kryesori. Kjo në të rishë e paralizon punën, duke si kur gjithë shka është të ka i, pra në shdo loj situate duke si kur gjithë shka funksionon sepse është a Kjo ka qenë arsyeja pse pse partitë tona politike janë kalcifikuar, nuk lëvizin. Sepse janë kultivuar edhe nga brenda në mënyrë që t'i japin t'i japin kultit individit atë rëndësi që ndoshta ne mund ta kemi pa vetëm kohën e komunizmit. Sot është një kohë tjetër. Gjërat duhet lëvizin, duhet lëvizin, sepse mum rezulton që në 30 e 3 vjetë, Se po marrën konsiderat uh, po pra, po i me një që Po në 30 vjetë e 3 vjetë, po të shikoni eksperiencën në elitën Europiane dhe elitën politikën shtetë dhe bashkuarë, janë dërshuar president disa herë, ma dje dhe president atje kanë qëndruar edhe nga 8 vjetë. Në Europë, elita politike kanë dërshuar, vetëm këtus në dërshoka. Qa të regon? Të regon që a i nuk qëndron vetë veti unë në komë, dhe, uh, a i qëndron, sepse e, uh, supportohet nga një kontingent uh, militantës në struktura dhe partisë që e mbanë gjithmonë në komp. A i mund të këtë dëshirën të vazhdojë që është e ti unë smerën fare me, me synimit e ti politike. Mu më, më intereson imajë i një demokracie se së mund të këtë një pushtet absolut që po të diktonë sot partia socialiste me një opozitë të dobet. Përderi sa ne opozit në lidhin vetëm një individ, Atëherë këtu këtu ndeshja është e humbur. Që Partia Demokratike erdhi uh, në këtë ditë vështirë të saj. Ju gjeni aty 1, 2 apo më shumë fajtor. Jo ja, sigurisht. Jo si, si, jo pa qëllim bëra këtë renditje numrash. Sigurisht si. si, si uh, gjërat duk bën uh, një i rënsiso, është me i rëndësishëm, është më i rëndësishmi, Berisha, po. Pa. Por patjetër që ka edhe të tjerë që e frymzoi një linjë caktuar. Pse? Pse e them këtë? Ka pasur mjaft se raste kur janë hapur debate të forta dhe tikë parë në një moment që ti që mund të ngresh apo dikush tjetër që ngren një, një problem, në vend të debatit mbetet minorancë dhe nuk zgjidhet asgjë. Jo vetëm mbetit minorancë, por gjithmonë të tjerët janë të prirur që në zgjedhjet e radhës ta, ta sfumojnë. Kjo është arsyeja pse në vite janë larguar emra shumë elitar nga Partia Demokratike. për shembull, kanë qenë intelektual që nga fillimi, pra ka pasë me profesionist, pra nuk po i marr me emra sepse ndoshta bëj po edhe diferencime. Por parlamenti 92-shit ka pas njerëz vërtet që u morën Parlamentin në të gjashtë të gjithë, u morën me, me titu shkencor, akademik, njërës, shumë... Më zë, titu kanë ja, dhe tani, ja, po, varet ja, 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 si, ja, ja si da, meren. Ja, ja. Po pra, plas, pra, një plas, pra, ta... Kohen? plas për njërzit, i ishin me emër... Se gjithë dhe doktor thua tani, ja, po, doktor, profesor, doktor, profesor... nuk, e, nuk e sjell. jo, dakord, dakord. Me standartin e titu i vetani. Këta njërës, o kanë hikë, sepse nuk kanë pa klinë, O ka një kësë një moment sa këtuar uh, i është këthyre një përgjigje që këto nuk e kanë suportuar, ose sepse në vijim nuk kanë pas konjukturat politike për t'i suportuar më te. Mm uh -hmm. -huh. Ndërsa ta një vonë fare, ju e dini që listat e kandidatë për deputet, bi bazën edhe të ligjit të ri, dhe të ati ndryshimi që është bërë thashë në 2008-ën, bonë dhe firmosen në orën 12 pa 5 të ditës së fundit kur skadon dhënë afati për dorëzimin e listave. Pse? Për çfarë arsye? Për të mos uh, krijuar atë debatin e madh, pra e bëjnë fakt të kryer. Dhe këtë kush e ka dorë, Se kanë më forumet. Dhe unë bajmën se si diskutoshin, diskutoshin kërësi, në kshilë kontarë, në kërësi, kontar, debatin debatën figura alternative. Tani, i kanë mendje kryetari, kryetari vendos njerëzit që do të vendosi dhe në fund fare bën listën dhe si e pse sa pas kujt. ë uh... Berishën e mora përgjigjen, po Lul Zimbasha, sa përgjigjësi ka për këtë situatë në cilën ndodhët sot partijet demokratike? Pa është në një farë mënyrë bashk fajtor me Sali Berishën për vitet e fundit në situatën politike dhe strukturore në Partinë Demokratike. Unë mendoj që të gjitha vendimarrjet politike atje janë bërë bashk. Unë s'e kam pasur ndonjëherë këtë dyshim. Pra dukesh sigur Zoti Basha në një moment të caktuar duket sikur kishte një fuqi absolute. Por gjithmonë un kam pasur pra, bindje. Njëri ishte de jure tjetri de facto, po thoni kujtari. Un shikoj mund të ketë qenë dhe subjektive, po koha tregoj që s'ka qenë subjektive no. kjo histori që ato të dy në atë kohë të dy kanë qenë së bashku në të gjitha vendimet. Momenti, po themi që shpërtheu në publik ishte momenti i qasjes ndaj Zotit Berisha që zgjodhi të kishte asokoa Lulzim Basha në raport me Non Graton që erdhi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Po themi aty u gota që pasoi me këtë gjendje të Partisë Demokratike. Ëm uh, si e komentoni veprimin që bëri Zoti Basha? pavarësisht se çka prodhoi më pas. Çka ajo ishte një një situatë shumë specifike brenda Partisë Demokratike. Unë po i referon tashmë dhe po perifrazoj Zotin Basha, sepse sfutem dot në subkonsciencën e Zotit Basha. Çfarë ka sjell? Mhm. Mm -hmm. Ai në këto dy pozicione e ka thon publikisht që a i si kuretari i Partisë demokratikë dhe si individ ka zgjedhur të jetë me aliancën me shtetët bashkuarë. Pra e ka qenë një gjes publik që e ka bërë raport me Berishon dhe e ka qenë një gjes publik e apur. Nuk është se ka thonë në për skuta, në për uh, tavullina. E vlerësoni ju ato gjestë? Po pa, pa tjetër që shiko ka, ka një parim, ka një parim që ne jemi ne, përthejmi ne. Po, po jemi jemi perëndimor. Pra nuk është problemi i aktit final, është problemi i qëndrimit në vazhdimsi. Në fakt e basha unë se kam parë këtë qëndrim në vazhdimsi, se kanë qenë së bashku. Por në pozicionimet e mia edhe të mjaft kolegëve të mi kanë qenë pozicione të hapura pa ndodh kjo. Pa ndodh kjo sepse ka ndodh përplasje shumë të forta këtu. Ka ndodh përplasje të forta për demokracinë. Kanë qenë publike. Kërë, ka lidhur Basha me Berishën si ka mundësi që e ndërmori këtë Prandaj thash nuk futem. Se ju i njihni më mirë. Prandaj thash nuk futem në subkonsciencën e tij sepse duhet pyetur ai për momentin e vendimarrjes. Por edhe që ka thonë publikisht. Më mirë, po ju një mendim e keni, çfarë detyroi atë që ti të, të po, zjedh... dorë nga Berisha po themi sepse di diçka e pamundur. Ka, ka zgjedh atë rrugë që ai ka pasur ndoshta bindje edhe për vazhdimsinë e misionit politik nuk mund të ketë vazhdimësi të një misioni politik. Ah, ka bërë lëvizje pragmatiste. Çështje rrafsh personal, okay. Po jo, është edhe ajo, edhe ajo, un tani nuk e di, prandaj nuk mund të marr unë të perifrazoj bashën. por mendoj unë që mund të jetë dhe kjo. Mund të jetë dhe kjo. Është qartë. Ëh, uh, pastaj gjithçka bëri vetë Zoti Berisha pas këtij hapi të bashës në raport me të pasnon gratës që erdhi nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ëh, uh, si e komentoni? Ardhjan kryet po. PD-s, gjithçka bëri zoti Berisha që pas pa, pa, o, Asaj lëvizje të bashës. Shiko, problemi është. Deri më sot. Problemi është që gjithçka ndodhi mbrapa me Foltoren, procesin e Foltores që keni po, fal. Po, që aty nisi pastaj po. Pa, Ai e, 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 nisi në në vështësi të mëdha. Sepse nisi në salla vogla, filloi të lëviz, lëvizin në të gjithë Shqipërinë dhe unë këthe nuk e shoh shumë si sukses të Berishës, Se sa? Se sa një pavësit bashës. Pse? Sepse në atë ko basha në vend që ti shta aktiv. Mm -hmm. Vendosit të qëndrojmë pasivitet. Sepse këtu jemi një teren politik, sidomos do mësë brënda strukturën. Ju në gjallë dëshime kjo, ju kanë gjallur dëshime kjo, gjo, As po ja? As njerë nuk ka menduar për dëshim, por ka, e kam parë uh, si një loj... Uh, Pafësie. dhe... Frike. Dhe apatie, nuk e di, qështje që mm. -hmm. që ka të bëj me, me vendosje të ti edhe edhe në parlament edhe më mbrapa. Nuk keni dëshuar për skenarin në asnjë si moment. Nuk besoj. Unë të paktën nuk e kam uh, kuptuar si skenar. Mm -hmm. Por edhe mund të jetë. Edhe mund të jetë. Ju thatë se ka, një parim kur nuk e kur nuk e fakte do do pranosh të të shohësh realitetin që tipet. Ë uh, uh... Si pas jush, ishte i detyruar uh, duhet të bënte uh, në dëshpërim të gjithë këtë rrugtim Zoti Berisha deri sot dhe sipas jush pse e bëri? Shiko, po të fundin natyrën të shifni, strukturën e karakterit Berishës nuk do bën të ndryshe. Berisha nga fillimi deri në fund ka qenë në, në, një rrugë që nuk hapte spazio hapësirë për askën tjetër. Dhe rikthimin unë e kam e kam quajtur unë personalisht edhe kam thënë publikisht. Mm Unë kam quajtur gabim. Sepse jam në vijim të logjikës që si përdora pak përpara, vjen një moment që s'ka të bëjë thjesht me cikël biologjik të jetës. Po ka të bëjë me mbylljen e një cikli politik. Në rrasë një cikl politik ty të mbyllet, dhe është normalisht që të mbyllet, sepse thash eksperienza botërore të regon këtë punë, Atëherë ti duhet të rrugën më racionale që të të jesh ndoshta kryetar nderi etj etj sikur se është modeli i partive, por jo të jesh në një veprim super aktiv për të krijuar atë konglomeratin e një partie që praktikisht nuk po futet dot në tregun politik për të për të marrë pushtetin. Sondazhet e tregojnë këtë punë. A kishte ai një Qëllimi më i madh se sa thjesht karakteri që ju po e cilësoni për ta bërë gjithë këtë rrugëtim? Po ndoshta mund të ketë qenë momenti sigurisht se ndodh në ligjet bazë të biologjisë vetmbrojtja, domethënë vetmbrojtja, vetmbrojtja nëpërmjet forumeve, nëpërmjet politikës. Vetmbrojtja ta... në raport me drejtsin, thoni. Po patjetër, pa çdo gjithmonë duke i krijuar një korracs politike, sigurisht se ka gjend traditën e politikës në Shqipëri jemi gjithmonë në në plan në hipotezave, pra, pse mund ta ketë bër? Pra, pse mund ta ketë bër më mirë se kushdo tjetër e din ai. Por duke bërë analizë, mendoj që duke qenë gjithmonë atë fush loje ku ai ka luajtur gjithmonë E, ndoshta i ka kryuar ati uh, ndoshta dhe imaginatën që shikon në politik mund të kemë edhe mbrojtje të natyrës politike. A do të pasohet Sali Berisha, në kryet përtis demokratike nga e bjarë Gita Maltezi? Këtës dita. Mirë një mendim, një nuhatje politike, një perceptim, por, një lezim. Në rrasë është puna për perceptim, uh -huh. ndoshtë të dëshira është, por nuk besoj që do të gjejë teren për të realizuar. Pse nuk do të gjejë Nëse do të gjejë teren nga dhe... Part... Shumisa të rri që janë pyetur dhe rimë sot për shëmbullë, që janë afër Berishës. Po natyrisht ata janë konformistë këtë desha të them. Disa atje mund të, por Partia Demokratike edhe pse tashmë jam jashtë asaj partie dhe interesave të madhe parti, nuk janë thjesht ata që janë në forume. Sepse janë edhe zgjedhës, janë edhe ato që konsiderojnë. Po mirë, jo gjithsesi, ka edhe fos... nga ata që janë ë uh, mbështetës Se di. Okej. Okay, okay, deri në vdekje e të Berishës për shkak. Po leti janë edhe shumë mirë që janë një pjesë. Jo, janë si një pjesë, është e dukshme. Si puna e ultrasve në ekipi mund mund të ketë marr 5 gole. Janë të pak në numër thoni ju, jo, okay. Po pra sepse unë shoh perspektivën, kjo lloj linje, nëse do të ndodhi kështu, do të sfumohej dhe do të ul numrat e mbështetësve të partisë, sepse do konsiderohet si një parti familjare. Kjo është arsye pse unë bëj interpretimin tim këtë mënyrë. Nuk e ka ende këtë status? Cilin? Këtë të jo? fundit. Do konsiderohet, thatë ju, i pa. paraprit si një parti familjare. Nuk e ka ende këtë status? Jo, besoj institucionalisht jo. Mm -hmm. Mund të jetë krijuar një psikoze, por institucionalisht besoj që jo. Ëh. Mm -hmm. Ende. ende. Por uh, situatën në cilën ndodhej uh, Partia Demokratike, a është e vërtetë se uh, Sali Berisha ishte i vetmi lider prej aty që mund ta le të themi çonte më përpara këtë forcë politike. Ja, absolutisht. Apo kishte edhe të tjerë? Absolutisht. Jan shumë figura që ose janë të nënvlerësuara, ose janë të fjetura, ose janë indiferente në këtë moment. Pra, një gjë doja doja jap me siguri absolute. Duke njohitur shumë mirë. Aty ku bëhet jeta e forumeve vështirë se ka pasur më shumë se një ose dy raste që se Liberisha kalon të tjerët në vim të debatit për të triumfuar linja e tyre. Pra nuk e ka pranuar as një herë zërin, zërin kundra. Kështu që ata njerëz që janë atje, disa kanë kuptuar që pavarësisht që mund të mba një linjë tjetër, ose të kenë interesin për ta drejtuar, e din që në fund fare institucionet e votës në parti nuk e kanë ata, e ka ai. Kjo është historika atje. Pra gjithmonë edhe ajo ideja e primareve, shikoj se ne do bëjmë primare, në rast se fitojmë zgjedhje do bëjmë primare për kryeministin, është një absurditet. Është një një butafori që krijohet e para punës një herë në një pamundësi reale që ti të vishun pushtet në këtë mënyrë. E dyta po erdhe, është një butafori. Shiko, jo, po bëjmë primar. Është një proces formal këtu që para sepse ne e dimë shumë mirë që kushdo që do garoj për Ballberishës këy fundi do të fitojë. Po sigurisht. Klas primaret e para Absolutisht, që është më shumë se sa formal. Pra ideja që un po hedh në publik një element të, të demokratizimit të, të partisë, por kur ndodhe realisht pastaj ndodh tjetër gjë. Që... A është Berisha në kushtet për qënë për shpalur vetën si kandidat për krye minister? Ja, në bërë, absolut. Po, pse bëna i këtë? Mos ndoshta, është dhe hipoteza tjetër që e di që nuk fiton? Shiko, ka njërës që nuk e pranën humbje në është një. Së është Por, jo, e di që si është, me dhënë nuk do të vi në pushtet dhe... Por, por e rëndë është pasaj që ti kur e din që umbjen e ketë sigurt po futnë, sepse në radhë të parë thot vetë fut, që me këtë qeveri futnë, nuk fitohet futnë, sepse po, i manipulon po, zgjedhjet. Pra, është e rëndë, por kur i fut të tjerët në psikozën e rremet fitores është akoma më rëndë. Po mirë, si ka mundësi që um, arrin të rrej, siç thoni ju, gjithë këta njerëz që i shkojnë pas sepse aty ka një numër konsiderueshëm shumë inter... deputetësh që kanë zgjedhur t'i bashkohen. Jo, janë, janë dy dy pozicione sipas me. Një pozicion është një pozicion i interesit që kanë deputetët për qenë në listat e ardhshme. Për në listat e ardhshme. Ky është një interes pragmatist dhe imediat. Për te i kësaj kategorie nuk ka? Për te i kësaj kategorie ka njerës të cilët besojnë në mënyrë të verbër. Pra, kjo ndodhë në, në dy kampet e politikës. Mm -hmm. Pra kam parë, kanë parë edhe pensionistë janë në gjendje të mjeruar dhe në fund fare e po, shohin, po, e shohin, e shohin po. Po, që është në është defekti i shoqërisë, nuk është problemi i militantëve të një partie. Pra është formimi në mënyrë të tillë i shoqërisë po pra, dhështë, Që të ekzistojnë vetëm këto dy kategori dhë, të është, është, nuk ka, nuk ka tjetër? Po kam apo i formojnë rrugës i. Gata që ndoshta nuk kanë çfarë bëjnë ndjen të pafuqishëm apo ka, ka njerëz që janë janë larg pamës. Sepse ky është variacioni i interesave të njerëzve në politikë. Ka njerëz që shohin që ky investim politik hmë rezulton me dështim. Ka njerëz që bëjnë të pamundur që të jenë pjesë e listës. Duke qenë pjesë e listës janë pjesë e opozitës. Pra fakti që po krijohet një dominancë brenda partive të opozitës, edhe njëherë herë Demokratike, që sosht duke është e drejt, sepse një parti në opozit, panvarsisht mungesës mundësive për triumf të vetëm, duhet kishë edhe dhënë të pakëtën në deklarimet publike një support për partit e rejar që janë në opozit, sepse atëherë bie komplet ajo retorika slogani i në opozit, po luftojmë që të rrezohet e dramës së kryeministit. Por duke u ndar partit, duke mos thon asnjë fjalë kur ai ose për politikan të ri. Atëherë ku jemi? Jemi statu quo në të njëjtën mënyrë. Nuk ka rëndësi është viti 2024 në dor apo prilli i vitit 2025. Nuk besoj që panoramat ndryshojnë në, ndryshoj në mënyrë radikale për 4-5 muaj në politikë. Pra, po mi paraprini pyetjes, no. Oh. duke ma dhënë deri diku përgjigjen, sepse pyetja e radhës se imja është oh. sa shanse ka kjo parti demokratike në këto kushte me lider sa të fitoj ja, ja. në 2025-ën. Shiko, kjo botë është botë relative, nuk mund të ketë as pozicionime absolutiste. Sepse i bie që të hedhim bast. Por bindja ime është se është e tillë që në këto kushte nuk ka asnjë lloj shanse. Dhe problemi kryesor është Berisha thonë, jo në në drejtim të saj. Unë besoj do të kishim një situatë tjetër është nëse është do të ishte dikush tjetër në krye të Partisë Demokratike? Besoj, besoj po, po jo në një influencën e Berishës. Dhe kjo, sipas jush, dhe kjo është e pamundur. Kjo mbetet teorike. Po mirë, okay, ndoshta në hije në një influencën e Berishës, ndoshta në në kufitë honorifike siç u po, e nënkuptuat në po, pak më parë. Keni u një emër që është sot pran Berishës që do të ishte një drejtues i mirë dhe do të ngjallte besim mjaftueshëm tek shqiptarët që të mund të shpresojë për rotacion? Potencialisht po. Realisht Êsht? jo. Potencialisht po, realisht jo. Okej. Okay. Pse? Sepse të gjithë të gjithë ata mm -hmm. janë absolutisht në një linjë të frymëzimit politik nga Sali Berisha dhe mënyra e interpretimit të politikës është në unison. Mund të kem pas edhe iluzionet e mia për dikë. Dhe kam përshtetur, por kur kam parë që në një moment është thyer. Dhe thyer janë vënë që të vinte për të krijuar një personalitet individual, ka shkuar dhe është bërë njësh më atë lloj linje, tregon që aty prevalon interesi e një karriere për të fund në parlament dhe interesi për të ndërtuar një profil në funksion një partijet tashme. Lunë Zimbasha është i djegur përfundimisht? Si politikan? Po, oh, unë mendoj që edhe inercia e shfaqjes publike është e dobët. Unë nuk e di çfarë ndodh me të, por shumë e dobët. Pra, jo vetëm për atë që ka ndodhur, por edhe inercia e shfaqjes, qoftë në parlament, qoftë publik është e dobët. Edhe ju mendoni që përgjigja pse nuk mposhtet Rama është vetë Partia Demokratike? Unë mendoj që arsyeja pse Rama nuk mposhtet së pari është Politike, pra e atyre që a i ka përbalë, nuk din të artikulojnë si duhet interesat që kanë njerëzit. Dhe njerëzit fitojnë besim të një parti politike, kur ka një mea kulpat madhe nga partia politike. Unë skam një gjurë në erë, i kemi bërë këtu këtu. I vetëmi, i vetëmi reagim, i ka qenë për mua jashtë zagonisht falso dhe i pa vërtetë, ka qenë reagimi për ligjin uh, 7.051 për pronë. Po. Si mund ta pranoj unë si të vërtet, ndërkohë që Sali Berisha është autori i ligjit 7.051 Njerëz, njerëz. Mirë, të paktën ka dhe... një lajm aty se deri diku e pranoi po themi për herë parë. Po, par, apo ai lajm. Bëri laj... një lloj me akulpa. Ai ai lajm u shkri më një herë, sepse s'kishte kontinencë. Po. U <laughs> shkri njeriu që ka bër gabim, e shikoj, njeriu që bën një gabim kaq të madh me një ligj super të rëndësishëm, ndoshta ligji më i rëndësishëm për uh, shoqërinë dhe ekonominë shqiptare, nuk mund mbas kaq vitesh ta kalojmë një frazë. Apo jo. Po të shohësh historinë e miratimit të ligjit, implementimit të ligjit, madje nuk është se ka ardhur nga padituria kjo punë, sepse vazhdimi i ligjit 7501 por mbi bazën një ligji tjetër ishte edhe për uh, legalizimet në zonat informale të tiranës që si ishin me dokumenta brënda zvi e zverë tiranës litë cilë nëse kanë votuar edhe pse kanë bjën kryetar grupi edhe kanë bërë një debat fort për këtë punë pra ne i thash kemi kemi dhënë fjallën që do të rikuperojmë nga gabimet e litë 7500 ne po e vazhdojmë i nërësin dhe problem me prona pasaj kjo është për sa i përket sa liberishës Por problemi i pronave që vazhdon është në vazhdimsi edhe në pas 12 vitesh të qeverisë së Partisë Socialiste. Pra gati gati njerëzit kanë shkuar në deziluzion sepse edhe ata që mund ta kenë pronën qindra vjeçare nuk marrin dot dokumentacionin. Edhe kjo është provë për ditë. Sot edhe djathas, po krijohen parti të reja, për shembull një ndërto para pak kohësh Angeleta Libeja me disa eksponentë tjerë që kanë qenë në të ashtu quajturin grupin e Lulzimbashës krijuan një forcë së re politike. Uh, janë Jan lëvizje të kota. Sipas jush? Nuk më bindë. Edi pse nuk më bind. Nuk do të prodhojnë asgjë. Jo, ja, nuk më bind, sepse në momente shumë të rëndësishme ai ka qenë vetë Alibe ka qenë, kryetar në një farë mënyre. Ka qenë dhe afër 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 bash pa, pa. afër Berishës shumë. Ka qenë ka qenë bashkëpunëtor i afërt në në kryeministri. Madje për një për një vërtetës duke e kthyer tani kokën mbrapa. Një, një pjesë e këtyre kanë qenë dhe në komisionin hetimor parlamentar për 21 janarin. E do të vi aty e kam ja, e kam vonë mos ma shtero. Jo ja, nuk ta shteroj, po po them në në funksion të emrave. Qartë. Ok, ndërko, uh, si kur se këtu ndofë uh, shpesh që sidomos para zgjedhjeve, por jo ja vetëm kriojnë shumë partit të reja. Por ndryshën nga vitet e tjera, ndoshta edhe uh, se paralelisht drejtsia re, po prodhon një realitet tëri, duke si kur kanë gjallur shpres në radhëc e disa djemëve të rinjë që kanë njësur... Uh, ka krijuar disa forca të reja dhe besoj nuk kuptoj këtu e dini Lapa e Shabani, pa, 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 Qori etj etj që duket sikur po e them popullorët që po ngjisin pak në në radhët e e elektoratit po themi. Jam edhe unë këtë impresion kam. Ë uh, keni pritshmëri për 2025-ën se çfarë deri ku mund të shkojnë ata në do ishte do ishte jashtë zakonisht shumë mirë do të edhe edhe nga studioi i inkurajoj pa bër dallime nominale po inkurajoj dhe i sugjeroj që vjen një moment që boll me protagonizëm individual partitë e reja duhet të bëjnë të gjenë formulën të bëjnë bashk dhe të kenë synim që jo vetëm futen në parlament por të kenë edhe grupin e tyre parlamentar dhe tjeni e sigur të pastaj që e ardhëmja politike do të flasë për ata. Për ata. Ndryshe po qenë të izoluar, po qenë me këtë lojë protagonizmi, pa tjetër dë vendose në, në sulmin politik. Sigur se erdi nësulmin politik nga Edi Rama, nga Selaniku, për partit e reja, që i konsideroj maska, sude, e në Pra politika mbetet e egrë, këshu gjuni sugjeroj, që në këtë inkursion që i japin pritshmëri të jenë të jenë bashkë në bashkëpunim me njëri tjetër. Tani uh, Edi Rama kërkon mandatin e katërt. Sali Berisha nuk ngjall besim tek shqiptarët, arsyet ju i renditët. Ë uh, forcat e reja, sikur që më të parë nuk do të kenë as forcë për të thithur shumë elektorat. Ë uh, pse shqiptarët uh, votojnë, po themi, në mënyrë besnike dhe nuk surprizojnë. Se arsyet. Kemi disa precedent që është bërë ndryshimi, po ë për shembull a ka arsyet mjaftueshme që ti thuash jo një mandatit katërt të Ramës, a ka arsyet mjaftueshme që ti thuash jo kësaj opozite? Apo janë të detyruar, apo janë ato arsyet që fliten shpesh, një pjesë është në administrat, janë të detyruar. Janë, ja disa arsyet janë dhe akuzat pas taj lartë e poshtë se vota manipulohet, blijet, shitet, e të tjera. Dhe të gjitha këto bëndë të tërën, me Janë disa arsue. Mm uh -hmm. -huh. e parë është që ka një pjesë për nisë nga ajo që është më naturale për tarët pas taj të ga që është sforcuar. Përgjithsisht, elektorati i majtë tradicionalisht, edhe kur partia demokratike ka pas një rezultatës, ka qenë një elektorat me një projekcion të majt sepse vinte nga zonat rurale. Pra ishte në një farë mënyrë inerci e kulturës politike të partisë punës. Dhe mos mendojnë që kultura politike në dësho me ditë. Jo, vërdet në do të ndëshime e pokali si 92, dëshire për ta u kur vje puna pastaj për ta si miluar kërkot. Ja, është që është e brezash pastaj, do, e brezash, do shumë ka, pa. E para. E dyta pastaj është gjatë 12 viteve Partia Socialiste Edi Rama në mënyrë të veçantë ka punuar me shumë kujdes për të ndërtuar jo një administratë publike, por një administratë e lidhur në një fije me interesat politike të ekzekutivit të Shqipërisë. Dhe historia që ne e dimë gjithë <coughs> makineri elektorale thonë ndryshe. Absolutisht, pra e thonë ndryshe, kjo është shumë e shumë simpliste me thonë sepse ana shkalojm gjëra të tjera me me të gjithë interesat që ka pushteti, administrata, pastaj uh, historia shiko jo vetëm vota jot, por edhe vota e pra janë gjithë histori urbane që ne i ndigjojmë. Por ka ndodhur një element tjetër, elementi tjetër ndërkohë që ti forcohesh, ai kundërshtari jot do psohet. Do psohet edhe bie në një situatë gati gati të pa shpresë dhe kjo rrit në mënyrë direkte distancën i distyre. Por në bazë 12 vitesh, kjo nuk ka të bëjmë të gjithë të faktorë. Jo, në bazë 12 vitesh, unë mendoj që është nëse ndodhë, nuk mund parëshikoj e zjo. Tëpse të ke fundit të parëshikisht parëshikime që bëjmë ne, mund të jetë rezultat befasus që zdjetë së nga shko. Se edhe sondazhet që që ndërton, ndërton ndoshta <coughs> jo në mënyrë natyrale, po ndërton me njerëz që paguan për të bërë sondazhe. Pra, un them që nëse ndodh edhe mbas 12 vitesh, kjo është uh, absolutisht një certifikim i mungesës uh, apo pamjaftueshmërisë së kulturës politike i ka shoqëria shqiptare. Mm -hmm. Po nëse uh... Do krahasojm sot uh, qeverit, pra qeverisjet, mandatet të Sali Berishës dhe të Edi Ramës, edhe pse ky i fundit më shumë. Ëh, mm -hmm. uh, si do ti përkufizonit shkurtimisht Pigo, njërën dhe tjetrën? Qeveria Meksi flas për 92-1996 dhe pastaj një vit 1997. Ka qenë në shumë një qeveri për të zgjedhur problemet e emergjencave që kishë Shqipëria dhe me ndërtu bazamentin ligjor të institucionet. Dhe besoj që me përjashtim të historisë që ndodhi në ke skemat piramidale, pjesa tjetër ka qenë ndërtuar në mënyrë shumë serioze. A që ishte një uria, a që ishin në mundësit, institucionet, ma dje Shqipëria në atë kohë ishte ende me importet kritike që vinin nga bashkimi europian. Jo edhe kishte, kishte progres. Pas sa erdhi koha e, e qeverive të Partisë të Partisë Socialiste, që më shumë ishin në këtë lloj inercie, në këtë lloj inercie, por uh, nuk mund të them të njëjtën gjë për uh, për uh, qeverinë aktuale. Për shembull, Sali Berisha kur erdhi si kryeminist, në vitin 2005 Un kam qenë vetë atje në parlament dhe edi di mirë nga 2005-a deri në 2007-ën ka qenë një qeveri që punoi me seriozitet edhe Mirë, ajo cilësohet dhe si periudha më mire tijë, e mirë e tij, ëh. Dhe mbrapa pastaj dhe momentumi që edhe fitoi. Mbrapa pastaj erdhën të gjitha ato ngjarjet që ju dini fare mirë. Qartë. Mirë, për të kaluar më tej nga ajo që ju përmendët pak më herët se dhe unë shtyva si pyetje, dosja e 21 janar, 21 janarit që tashmë ka shkuar në Spak e duke si shpresa e fundit aty. Kur jeni pyetur në për të tjera televizive ju jeni shprehur i gatshëm që të dëshmoni për këtë dosje. Dhe perceptimi i publik është që ju mund të dini shumë mbi të referuar periudhës në të cilën uh, ka ndodhur do të dëshmoni nëse do të thireni në spak dhe pyetja e dytë brënda këti konteksti qëfar dini ju për 21 janarin? Për. Jo i si janari po bën 14 vite dhe kur vjen një moment për të zbardu një njëjarje tragike apo për pjekje për të zbardu pa tjetë qofë si qyetarë qofë si një njëri që ka qenë në kryet shtetit është një moment të letësimi. Në sensin që po tentohet për të vendosur drejtësi për një qështje që të arruar, për më tepër që kaloj me të vrarë dhe ne arruim të plagosurit. Ato të plagosur mund të kishin qenë dhe të vrarë. Dhe për më tepër pasaj me të gjitha të imash jash zagonisht poshtë rusë të përplasjes me policin, të njerëzve, të gjakosur, e gjithë me radhë. Dhe mbi të gjitha mos harroni se ka 21 janar, po ka edhe 22, ka edhe 23, ka edhe 24 në vazhdimsi. Kur në fokusin e sulmeve politike, madje po shtruse, u vendosën njerëz që mbulonin pozicione shumë të rëndësishme tu i filluar nga presidenti, nga krye prokuroria, nga institucionit të tjera të pavarura, dhe deri deri njërës të medjes. Pra kjo është një histori e njërët, e njojtur. Mm -hmm. Tani, historia, atë nuk e përca unë, nëse do thirëm apo jo, nëse ti thirë e i detyruar, por edhe i motivuar për të shkuar. Mirë pra, bërë, për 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 do donit asë një unë nuk mund të, nuk mund të shtrojnë në këtë mënyrë. Pra, në momentin që unë thirem, a, i shkoj për shtatë të gjithë me metodol... Po, në do shtajnë djeni si detyrë që tjep një kontributin tuaj. uaj. Adhere, pra të adhere ju bërë dini një, dini adhere, dhe... Adhere një pyti edhe unë këtë loj kontributi, i cili nuk quat e zaurues, sepse është metodologjin e punës e prokurorëve për të etuar rreth një qështje, se qështje e shumë komplekse. Pa tjede. Pra që është e nuk është thjesht ai momenti kur uh, kur vritën protestuesit. Pra ka para dhe pas. Gjatë edhe pas. Edhe pas, po. Sepse është edhe ndalimi i ushtrimit të funksionit të marrjes për marrjen e provave për zbarrjen e së vërtetës gjithë radh. në radhë. Unë në vitin po flas un tani sepse po. nuk dua të flas me un po. Mhm. Mm un kam shkruar kam kam shkruar në libër për ngjarjet që kanë shoqëruar presidencën dhe midis atyre ngjarjeve është edhe i sinjalit. Dhe shkrimi për 1 sinjalin është analitik dhe brenda asaj hapësire që unë i kam vendosur ngjarjeve kryesore. Është analitik, pra kam treguar në atë libër momente të rëndësishme dhe ky libër ka dalë në 2018. Tani pozicioni i presidentit në atë kohë ka qenë një pozicion jashtë kësaj përplasje që u zhvillua midis opozitës dhe dhe qeverisë, edhe aty ku ishte edhe garda. Por të gjitha ngjarjet mbrapa pastaj që lidhen me raportin qoftë të, të zbardhjes së vërtetës të kontakteve politike, diplomatike, shumë gjëra janë janë zhvilluar edhe janë demonstruar publikisht. Ne jemi tani jo tek ajo që është konsumuar. Por ne jemi pikërisht në momentin post factum se si u se si u zhvilluan hetimet, pse u penguan prokurorët dhe ka shumë zëra që që mund ta thon këtë punë. Dhe pasaj jemi në momenti që edhe në pas 14 vitesh, ky ky është një proces. Ky është një proces. Pra çdo njeri mendoj unë që futet në këtë lloj metodike të marrjes së informacionit, patjetër që është detyrim. Pavarësisht që ke qenë president apo ke qenë në një pozicion tjetër. Në edhe është në një pozicion është, të rëndësishëm, ndaj dhe dhajde... po, po, natyrisht mm. ju e dini akuzën që është bërë në atë kohë që kryetari i shtetit u akuzua si kryetari i grupit i shtetit. Dhe një pjesë e njerëzve, një pjesë që sot janë në politik, kanë qenë dhe antarë të komisionet e imorë parlamentarë të Mosjarone, aty ku u futën gadi-gadi në klim inkuizicionit të gjithë njërzit e pushtetit pavarë. Janë, janë situata i jashtë zagonishtë të vështire që, që kemi kaluarë. Dhe pa tjetër, pa tjetër, jam një nga njerëzit më të interesuar që të, të zbardhet në të tërë kompleksitetin e vetë, i si janari. Në gjithë shka ju keni dokumentuar për atë njarje, sigur se për mëndët më herët, sigurisht që të lëtë kuptuar se cilët quani ju fajtorë, në një farë mënyre për atë ngjarje edhe pse për këtë do të flas drejtësia, por direkt t'ju pyes, nuk besoj se do të përgjigjeni. ë uh, Kush është fajtori i 20 janarit? Kryesor, po themi. Shiko, 20 janari ka 2 ka dy anë. Po të kishe qenë thjesht për natyrën e përplasjes politike, këtu kjo ngjarje do kishte shkuar dhe ishte arshivuar, dhe ishte arruar. Por kjo një gjarje prodhoj, prodhoj të vrarë, të plagosur. Po pikrisht. Dhe, dhe pikrisht është, është drejtsia që po të nton të zbardhë këtë. Kur gjërat ndodhin jashtë, ati ambienti ku jeti, ndodhin të ku tjetër, panvarsish nëse ke qenë president, ke qenë gazetar, apo janë jashtë syve tu. Dhe kjo është asyve që përgoria heton në 360 grad. Pra, keni parë ju që po po merr në pyetje dhata që kanë qenë si organizator të protestës, por dhe nga kraut tjetër, edhe nga krau tjetër, po merr edhe njerëz të policisë. Pra, 360 grad do të thotë që ata kanë të gjithë hapësirën e një hetimi profesional dhe shkencor që të thrasin çdo për të pyetur sipas interesit që ka objekti i hetimit. Mirë, në kokën tuaj, ne e dim që e keni uh, fajtorin, po uh, nuk uh, është prire është një përsojmë që dona e thua është në këtë studio. Një proces i drejtësis është qar, e chart, ka, në torë drejtësia. Uh, nuk janë thirur ende në spak për këtë dosje, a zoti Berisha, a zoti Basha, ka ende të tjerë, me se do të thiren? Po besoj që Po. Pra, keni pritë shmëri se po, këtë besu... herë drejtsia do të bët? Do të vjetë në vëndë për këtë njëjarë? Unë kam besim, për që është <clears> të <throat> provat që ato do kena, kanë apo do kena. Nëse do thirën apo jo, unë uh, kam besim, nuk mund të them kam bindje, por gati, gati bindje, që për sa është një petim, tretim... 300... A është një njëjarë ajo që n... do shumë prova? Unë mendoj që... Shkjo... <laughs> e kam e kam thonë vetë diku tjetër pra për, sepse duket dhe, dhe, a është ngjarje që kërkon shumë prova dhe po e përsëris. <coughs> duke pra, duke qenë se gjithçka është zhvilluar në kamerë e kam fjalën. Procedura e lisht. Kjo kërkesë është nga familjarët e të nderit Alex Nika. Po. Për çështjen e hetimit të vrasjes ti në mënyrë individuale. Po, që solli edhe, po po. Dhe kjo ka pasur një vështirësi me sa di të qështja e predhës, predhë dhe dëmtuar e tjere, tjere, tjere. Mm -hmm. Pra, është një qështja shumë profesionale, por nga kjo, nga kjo, del nevoja e një jetimi më kompleks, dhe jetimi më kompleks me sa shumë po vazhdonë. Shetim kompleks. Sepse, aty ka pasur dhe kam thonë, se kthe desha ty u shpre. Mm -hmm. Nuk ka një rast të dytë, një ngjarje që përfundon me të vrarë që të jetë në fokusin e dhjetra kamera. Gazetarët kanë qenë poshë për një pjesë e mirë kanë qenë sipër në për kafenet, kamerat dhe kameramanët e e terrenit kanë qenë ndoshta më të riskuarit sepse kanë qenë poshtë. Dhe aty shikohet tridimensional historia e ngjarë, kështu që ata e kanë këtë, po problemi. Prandaj e, e problemi përra... është më i thellë. Se është problemi më i thellë, do është shumë institucional. Problemi është si ka shkuar zbardhja e vërtetës. A, a, janë lejuar të punojnë të qetë Prokur, prokurorët për të marrë provat në terren? Këta janë të gjitha pjesë e një hetimi pra që. Ja jo vetëm krimet e asaj dite, por edhe pasaj. Oh, po, pas, Dekor. pas e sa, ju, ju i dini deklaratet e famshme e datës 23 pasaj, edhe gjithëm e radhë, sepse, thash, 21 ishte edhe që ndodhi, po, në basë 21 ishte kishe shumë gjarje, mm -hmm. shumë gjarje të cilat të që ka nevoj të zbardhën, sepse, historia pasaj, ti mund të, mund të dëmtojsh, sigurisht, ata të mirë që hikën, dhe familjarët e tyre, që ndjen humin e tyre. Po ka mjaft njerëz që janë dëmtuar moralisht në, në sulmin e të merrshëm të akuzave që që janë hedhë mas 21 janarit. Përveç 21 janarit, cilat në gjarje të tjera, besoni ju se drejtsia do t'i hetoj shpejt? Se ne fatkejsisht kemi shumë gjarjet bësha. No, Këto në gjarjet e më dha, aksidentale, unë besoj që drejtësia i ka në, në proces. Në proces i ka, po... I ka në proces. I ka në proces dhe... Flasë për rezultat, se në proces ka edhe gërdecin. Re, rezultatin për hisë vërtetës nuk e di se ku, ku të shkoj, sepse është qështje... Që unë besoj që vullnedi është, pra nuk mungon vullnedi, është qështja që e natyrisë së fakteve, provave, sepse në gjarjet pa tjetët që duan dhe prova Dhe është istor, që i sërprande, kam qëjtur procesin e timit një proces shkendësor. Se njështë të se procesin e timit është një proces rutin, një më shkendësor. Se do fuzësh në loj, jo vetëm inteligencën, logikën, deduksionin, po do fuzësh në loj të gjitha faktet që vinë nga laboratorët e lidhjen e pashmangshme të të rasteve. Me që nëse imi të dosjet të nëzeta, Sali Berisha hetohet për dosjen partizani. A ishte kjo dosja për cilën duhet të hetohet Sali Berisha si pas jush? Për këte është në proces. <laughs> Pastaj uh, është në fokus në e drecis se, se qëra elementës... Ka që është jetë të tjera për cilat duhet të hetohet si pas jush? Këte së mund të themë. Së mund të themë, historia e të qenit në në pushtet dhe ngjarjet patjetër që kanë qenë në kanë qenë të pranishme dhe është pra kur vjen puna për të vendosur gishin për hetimin e një çështje, s'mund ta bëj një politikan. Sepse politikanët në përgjësi merren në merren për dënimin, meren, për merren merren hetimin. Shiko, ka shumë ngjarje që këtu këtu janë konsumuar, por ne jemi të prirur që të përmendim këto ngjarjet e mëdha tragjike që kanë mbetur në mendje. Po ajo që shoqëron punën qeveri, e patjetër që janë. Sepse ato kanë bilanc patjetër. Pra. Patjetër. Se ajo na bën që të jemi ne më të ndjeshëm për dikujt. Është edhe një herë pastaj është korrupsioni. Po që ka çështje. Si qështit, Dhe janë çështje, dhe çështjet besoj që janë janë në radh. Mhm. Mm -hmm. Tani uh, ne sigurisht jemi në minutat e fundit kam përshtypjen ë uh, Bamir Topi, si ish president i vëndit, uh, i ruan mardhënjet me kolegët që kanë pasur të njëjtën dhe tyrë konsultoheni uh, për gjithë shka ndodhë në këtë vënd, ndani mendime për shumbull me president Mejdanin, me president Mojsiun, ne kemi parë që i një bërë hera herës bashkë. Kemi bashkë, herë basë herë, në mënyrë të veçantë me presidentin Mojsiu. Uh mhm. -huh. Mm me presidentin Mojsiu përveç asaj që na ka lidhur në ushtrimin e detyrës, mhm. Uh -huh. ne jemi shumë miq. Pra dikton nevoja gjithmonë për të për të takuar dhe kur nuk diskutohet për politikë. Pra unë kam atë stimin tim respektin madje edhe pse në diferencë moshë un e kam konsideruar gjithmonë me e li se kemi qenë pra ka qenë një figurë e dashur për mua dhe vazhdon të jetë e tillë. Një mm. figurë e respektuar dhe ndjehej mirë natyrisht edhe me profesor Medanin që është është patjetër një figurë që un jo thjesht si president, por edhe si figurë akademike, na ka lidhur edhe puna herë mbas here kur kur mëshim me mbrojtjen e titujve shkencorë, kemi Kështu ru që ruaj respekt. Dhe ndjehej mirë në shoqërinë e tyre kur vjen në rasti. Qartë. Patjetër në këtë proces të gjatë duhet jemi realist. Njeriu ka miq që konservohen në mënyrë natyrale. Ka dhe njerëz pastaj që koha i selekton duke kuptuar më vonë që kanë qenë më shumë njerëz të të interesit politik se sa se sa njerëz të cilët e kanë mbajtur shoqërinë në mënyrë natyrale. Mm -hmm. Kjo është seleksioni i kohës, kjo ndodh jo thjesht tek politika, ndodh kudo. Po, është eh? pr procesi i pashmangshëm. Pra po, procesi i pashmangshëm. Ëh, uh, ndërkohë miq nga Partia Demokratike keni apo i ka eliminuar gjithë koha? Shiko, janë disa të cilët unë nuk mund të them që janë miq, por janë njerëz shumë civil. Pse? Si, Miq, si, konsumoni një kafe, si, një diskutim, si, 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 një ndarje mendimesh. Do të thosh si e, verifi... e verifikon? Po. Janë një pjesë që marrëdhëniet mbesin marrëdhënie acide. Mhm. Mm Por brenda tyre ka njerëz të cilët në kuptimin e vërtetë fjalës janë njerëz që kanë qytetari që dinë të komunikojnë pavarësisht se si mund të komentohet për shembull një takim i filanit me filan. Po. Dhe ajo më jep më kënaqësi sepse këta njerëz konstatoj tek këta njerëz që kanë një lloj autonomie. Pa ato njerëz pastaj që i diktojnë marrëdhëniet se si do t'i perceptojë kryetari, ato pastaj nuk kanë asnjë vlerë për mua. Keni pasur ndonjë ofertë politike gjithë këto vite? Nuk i kam lënë rast për të bërë ofertë sepse gjithmonë jam deklaruar në mënyrë në konstante që nuk kam as një loj interes dhe... flas nga të gjithë kra, dhe? Dhe. Shë unë kam qeni qartë, kam qeni qartë, bile duke i thonë publikisht, që nuk jam pjesë e tregut politik Pra, mos konsideroni as një loj interesi. Po mirë, me gjithë këta që janë në treg, aktualisht tani, ju keni bashkëpunuar tani, një kur, ndaj? Unë i... un pa tjetër i kam bashkëpunuar, me, me, disa për shumë, edhe pse kanë qenë të partijës socialiste, unë kam qenë në funksion e kuretarit grupit pëdës, ishte nevoj e komunikimi qëtëtar dhe për zgjithur mjaftë qështje mi të grupe me ato mardhonit nga i pari tek i fundi unë i kam, kam mardhonit mirën shumë edhe sot duhe ja i donë me era ju a ja pa dhe me era por, për kush, shambu? kush ka qenë duhe nga zonja Leska nga zoti Malaj zoti Majko zoti Blushi zoti Ruci, të gjithë to kanë qenë. Po me kryeministrin keni komunikim? Ja. Ja, nuk kam komunikim. S'kam komunikim. Mm mhm. po. S'kam. S'ke, okay. <laughs> Këtë ja fas nuk po të pyes se s'ke edhe s'ke. Uh, nuk keni ambicie për të rikthyer politikës aktive? Jo. Shiko, të them që unë jash, jam jashtë interesit politikës. Se nuk jam vetëm këta rruga për të rikthyer. Politikës aktive. Po të themi gjë sepse jemi në fund të, mm -hmm. të bisedës me shumë sinqeritet. Unë kam ndërprer karrierën time akademike me shumë dhimbje. Ma besoni këtë që ju them, dhe kam qenë në dilemën nëse duhet të pranoj të futem në parlament në 96-ën apo të vazhdoj karrierën. Ka qenë një dilemë gati gati 50 e 50%. Mhm. Mm -hmm. U futa në politikë dhe pastaj qëndrova në politik, politik duke lënë pas një karrierë akademike. Un kur flas për politikën, uh, flas tashmë mbi bazën e një jo vetëm vullneti, dëshire, po edhe edhe eksperience. Mhm. Mm -hmm. të gjatë. Të them që nuk e pëlqej politikën, s'mund ta them kurrë, Por, a janë këto kushtet që ti mund të futesh në loj, se më nga herë politika të, të jep premion, por edhe të, të dëmton. Kur ti futesh dhe hakun tënd ta han të, të tjerët. Pra, do të thotë që nëse do të kishte rregulla loje, sigurisht do ipsha çdo lloj kontributi për këtë vend. Kam zgjedhur të jetoj në këtë vend. Ndonse kam pasur si akademik, kam pasur oferta të jashtë zakonshme shumë e shumë vite për para. Fakti kam i kam e dhe të jetojnë këtë vënd, pa të jetë do, do, do japë kontributi. A e japë duke dhe një opinion, a e japë publikisht duke dhe një mesaj, por, a janë kushtet? <coughs> Nuk janë kushtet. Ka vetëm bryla, ka vetëm uh, interesa shumë të ngusht atë atyre që përpilojnë listat, <coughs> dhe në fund fare, ti futesh në presën e partive politike, atyre të dyjave, që kontrollojnë votën e shqiptarëve. Në këto kushte, së më kam betur gjë tjetër, që publikisht unë të inkurajoj nevojën <coughs> e suksesit të partive të reja. I shofë madë mirim. Madë mirim. Ka të bëj shumë mënyra se si do të administrojnë këte moment. Po vazhduan të vedhëm, nuk kanë sukses në mënyrë probabile. Po e shfrytzuan këtë. Në bashkimin e tyre duket larg. Po të ketë, po të ketë atë. Ndoshta ka shans. Tani un uh, nuk mund të rri dot pa komentuar pa. edhe diçka. Po. Shumë uh, të parancishme, Se nuk do flasim vetëm për gjëra me rëndësi. Po, po. Ju mbani mend edhe jeni bër, po themi një batut kryesore në këtë vend, prej vitesh me radh për këto syze i shkojnë A, formatit tim. Po Sa i re batut, ti je batut. Pse u bo batut kjo? Pse u bo N meme me ku un? N do të them dhe... sepse të gjithë kur marr një palë syze, sigurisht që bazuar në formatin, ti shkojnë formatit po, të gjithë secilit. Ishte ishte thjesht një batut, një batut që Mirë, bukur ka mbetur. Po ka qenë një batut shumë shumë shumë, natyral, erdhi e çastit, kështu ekstempora quhen çastit. Dhe mbeti u fut, u meme, kuptoj. A syze e faret të thjesht, a faret me, me, me një skelet ka uquku e në <laughs> e rëndës ishte që po ishtë tonin batu. formatit të uaj. Kur ma kanë thonë brapa, sepse unë nuk, nuk shiko... Këni qeshur besoj sa herë që kjo po, batut rivjen? Po në të ishtë, o e përdorin, <clears throat> e përdorin, e përdorin, i shkon formatit ti, se diket ti thonë mu, jo, është nuk e di. <laughs> kjo ka qenë në vërtetë. Ndërko, në shtetet e bashkuarat Amerikës zjenë situata, sepse aty vendoset për kreun e rritë shtëpisë të bardë, ne të ndërruar shikues do të kemi të inten mbrëma një hapësirë të dedikuar në pritje edhe të daljes rezultatit final aty, kështu që në ndishni, por për para se të mbyllja një koment të shkurëtër bëni tifo mes Kamala Harris, Donald Trump, Nuk për te i kësaj, cili për i tyre, do të na konvenonte më shumë nëse do të zgjidhej? Shikon, në, në presidencën ka mushtruar unë, mm -hmm. nga viti 2007 dhe në vitin 2012, Kam kaluar në përmjet dy presidentve, njëri ishte republikan, pa. George Bush, i riu, dhe presidenti Obama. Obama, më pas, po. Pa. Por kam pas edhe shancin që të takoj pes president të shtetit bashkuar në okazionet ndryshme në. Qa? Ajo <coughs> që kam konstatuar është që në marrëdhëniet gjeopolitike, në marrëdhëniet miqësore, në marrëdhëniet e respektit, unë nuk shoh ndryshim mes tyre. Mes tyre. Pra, Ata janë burrat të mëdhej, sepse janë burrat e një vëndit të madhë, vëndi më i fuqishëm në botë. Që shëndronë mbi ta. Dhe, dhe, du të them këte që ata janë për mua njerëzit më të fuqishëm edhe njerëzit më të thjeshtë. Dhe raport me Shqipërin, kanë qenë gjithmonë shumë i sorë, nuk a rriti daloj, do të. Kështu që kam besimin cili do, në mardhën e Shqipërin, do të jenë ata që kanë qenë gjithmonë. Mm -hmm. Kjo ky është mendimi im, pa u futur pastaj në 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 preferencë. Po një parashikim edhe pse janë aty, aty aty kok më kok në këtë garë. Po tash duhet të, të, të lejmë atyre që janë terren atje që raportojnë un uh, un Jo, një mendim un, se meqense nuk, nuk po i ndan, atëherë kush Unë jetën time në jetën time s'kam vën s'kam vën asnjëherë asnjë bas sportiv. Okej, okay, mirë, më mirë. Kjo është kjo është cilësi e mirë, pse? Ja, ja, jo, nuk vras asnjëherë mund edhe ta teprosh, kështu që nuk ja, nuk mund të nuk jap. Ne, nuk është e Okej, ne mbyllim këtu këtë intervistë, te kisha shumë kënaqësi. Unë gjithashtu dhe, dhe më lejoni t'ju t'ju vlerësoj sepse keni bërë një intervistë ndryshe nga shumë intervista tjera. Sportive. Sportive. Por duke ju shmangur në një farë mënyrë dhe formatit të pyetjeve stereotipike. Kështu që, kështu te... që, kështu që kruja... se kjo studio i shkon formatit tim. e mbylli me këtë? E mbylli me këtë, shumë bukur. Nderuar miq, natë mirë.